Të shtunën nga ora 19 ju pret emisioni Prive me këto materiale. Kosova dhe Klan Kosova festojnë së bashku. Prive ju sjell koncertin madhështor të Shkëlzen Dolit. Greta Koçi flet për jetën dhe përditshmërinë në mes të muzikës dhe politikës. Me idenë për të nxjerrë. BAFTA shpërblen me çmim filmin bashkëprodhim mes Kosovës dhe Britanisë së Madhe. Protagonisti i Home rikthehet i lumtur. Edhe po du me kallxu për çka jam unë krenar. Çfarë ka Troi si Adrola Dushi? Sytë. Kush nga kolegët këngëtarë i uruan postin e ri politik Labinot Tahirit dhe a pret ai t'i fitojë zgjedhjet lokale në Ferizaj? Që Ferizaj vlen për mu sa dielli. Me kë e festoi 33 vjetorin e lindjes Adrian Gaxha dhe kush i bëri dhuratë speciale? Definitivisht dhurata ma e bukur o njeri. Cila këngëtare po bëhet nënë e kush po përgatit projekt muzikor? Të gjitha zbulohen të shtunën nga ora 19 në Prive të Liberta Spahiut. Mos harroni, na ndiqni.